Zonja Zotrin, mirë mëngjes, po ju njohi me shtypin e ditës për sot. Startoj me gazetën Panorama dhe krye titullin. Fletë Blendi Klosi, skema e re për rritjen e pensioneve për para 1996. Intervista. Ministri Klosi tregon për kategoritë e reja të pensioneve për para 96-ës që përfitojnë rritje. Paga dy fish më të larta për punojnësit e kualifikuar, shkrim në faqet 2 dhe 3. Konflikti i interesit për zyrtarët dhe familjarët. Në 3 vjet, asnjë denoncim nga Ganaj, Lalla Hesht. ILDKPKI nuk raporton prej 3 vitesh asnjë shkelje nga qeveritarët. Kryeprokurori kursen ish vartësin, shkrim në faqet 67. Libri i ri kryeministri, ç'ndodh me Shqipërinë në 5 vite. Provokimi në romanin e Blushit, kanabis, ISIS dhe vrasja e kryeministrit në faqet 8 dhe 9. LSI votoi dje për kryetarin e ri. Koalicioni Meta. Vendosim pasi të kemi zgjedhur forumet e reja, shkrim në faqen 5. Shkeljet. Dëm 217 milion lek. KLSH padit kreun e portit në faqen 14. Reagimi. Ambasada greke. Pse po i kthejmë shqiptarët në kufi? Shkrim në faqen 4. Opinion. Rama në traditën e mjeshtrëve të vjetër në politikën e jashtme, nga Shpëtim Nazarko në faqet 18 dhe 19. Opinion nga Florian Kalaja. Ka fazet e qelqta në gjykimet penale në faqet 19. Arkivat angleze. Enveri përdori brutalitetin e Mehmetit për sfastrimet në veri, shkrim në faqet 16 dhe 17. Kemi përfunduar me gazetën Panorama, eci me gazetën Shekulli. Kredit e këqia, si shiten banesat, ligjiri, zbardhe ndryshimet në kodin e procedurës, detyrimi për bankat dhe përmbaruesit. Ja procedurat që ndiqen për vlerësimin e objektit dhe tre ankandet që zhvillohen. Skema parashikon që në ankandin e tretë, objekti të mos shitet me 30% të vlerës, por me 10% zbritja, nga Nerita Gjergo në faqet 16 dhe 17. Intervista. Biba. Numërimi votave të bëhet si në Kosovë. Nuk ka kohë për teknologji të reja. Kryetari KGZ-s flet për sfidat që e presin, si dhe mbron tezën e depolitizimit të komisioneve të niveleve të dyta dhe të treta në faqet 67. Ekspertët rrugor. Të ndryshohet kodi për verifikimin e alkoolit në rrugë në faqen 6. Meta drejtëri zgjedhjes, koalicioni me PS, vendosim vitin tjetër. Krye parlamentari komenton edhe për kërkesën e dy rivalve, Roka edhe Spahiu që LSI-a të ketë kryeministrin në faqet 4 dhe 5. Zgjedhjet në SBA, Donald Trump e Hillary Clinton fushat në bastionet e kundërshtarve në faqen 14. Të akuzuarit për ISIS, gjyshja mbron berberin terrorist, ai nuk ka bukë për të ngrënë në faqet 12 dhe 13. Vjedhja fatale, i droguari vret për 600.000 lek punëtorin në faqet 10 dhe 11. Fondi 71 milion euro, procedura që duhet ndjekur nga fermerët për fitimin e granateve.
Flasin drejtoresha e AZBR-s, Suela Popa dhe drejtori i politikave bujësore Flamur Hysi, nëse nuk realizohet investimi, fondet e përfituara duhet të kthehen mbrapsht në faqet 18 dhe 19. Filmi për pas luftën, Bajraktari, kemi potencial për nominim në Oscar, po lobojmë në faqet 20 dhe 21. Kemi përfunduar këtu me gazetën Shekulli, për të ecur me të tjera shkrime të gazetës shqiptare. Reagon ambasada greke, pse i kthejmë shqiptarët në kufi. Deklarata, pas kthimit brenda 24 orëve të 100 vetëve në kapshtic e kakavi. Pse i kthejmë shqiptarët në kufi. Se ekziston as edhe një ndryshim për sa u përket shërbimeve që autoritetet konsullore greke në Shqipëri u ofrojnë qytetarëve, zbatoi marrëveshjen Schengen për qytetarët e vendeve të treta në faqen 5. Grabici vret punëtorin e karburantit. Arqilia Koçi e kisha studiuar vjedhjen. Historia e trisht e 24-vjeçarit Hoxha që siguron të para për vajzën e sëmur, shkrim në faqen 6. Zgjedhjet në LSI. Sot vendoset kryetari i ri. Alianca me PS-n Meta. Presim mandatin e forumeve të reja. Hapja e procedurave, punësimi në Kanada, si të aplikoni për të përzgjedhur në faqen 13. Fletë specialistja, osteoporoza, mërkuri, bëni këtë pyetësor për të parë ku jeni në faqen 10 dhe 11. Të ndaluarit në Shkodër, se njohim njëri tjetrin, mënyrë dibra, një pijim e zimban të familjen, jo më të financon të ISIS-in në faqen 7. Armina flet për vjerën, Tuna publikon këngën e re, ja mesajji që ka për Kozma në faqen 22. Intervista, Jusuf Beshiri, mrekullohem nga shfaqet e dikurshme të TKB-it në faqet 16 dhe 17. Në 2013 ishin 1688 kërkesa nga qytetarët, mas lista me 612 diploma të konvertuara, ulet tre fish kërkesa për njësim të tyre në faqen 12. Opinioni ditës, tallazet e detit të zi, në faqen 19. Intervista, shumë punojnë edhe për mua, fletë Donald Lu, ja kush janë shqiptarët e famshëm në Shoba, që jetojnë 214.000 në faqen 4. Eci me gazetën Standard. Paketa fiskale. Tsunami taksave vazhdon edhe në vitin 2017. Ja cilë do të preken. Shqipëria, vendi me rendimentin më të ullët në Ballkan në grumbullimin e taksave, në faqen 12. Pas konventës vendoset për koalicionin përgjigja në 2017-ën, zgjedhjet në parti për kryetarin dhe delegatët Meta, sa me fuqishme LSI, aq me sigur të Shqipëria në faqen 23. Në Sarand, vritet punojnësi i karburantit për 60.000 lek, arrestohet autori i fshehur në një hotel në faqen 7. Në det pa karburant, me skaf nga Italia në Shqipëri, bllokohen në Adriatik 10 orë operacion shpëtimi në faqen 2. Shpërdorim detyre, KLSH kallëzon në prokurori i shkreun e autoritetit portual të Durrësit, shkrim në faqen 5. Abuzimi seksual, u denoncua se përdhunoi vajzën, dorëzohet babai,
Jam i pafajshëm në faqen 6. Emigrimi është ligjshëm, alarmohen britanikët. Shqiptarët po paraqiten si të mitur për të përfituar në faqen 9. Përkejsimi i motit, Ministria e Bujqësisë dhe ajo e brendshme, apel, rrezik për përmbytje në faqe 9. Parkimi me pagesë. Parkimi pa pagesë. Si të pajiseni me kartë rezidenti, dokumentet që duhet të dorëzoni në faqen 18. Mistere suplement. Punët e pista më integruese të CIA-s. 8 teorit konspirative që ende mbeten një mister. Kemi përfunduar me gazetën Standard, eci me gazetën Mapo. Meta mban pezull koalicionin me Ramën, vendosin strukturat vitin e ardhshëm. Kryetari LSI-s ka shtyrë përgjigjen për vijimin e bashkëpunimit me Partinë Socialiste dhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ai ka deklaruar se këtë vendim do ta marrin strukturat e reja që do të dalin pas mbledhjes së konventës kombëtare që mbahet në 10 orë. LSI bën transparencën. Zgjedhjet për kryetar kushtuan 10 milion lekë, ndërsa Meta pritet të rikonfirmohet për mandatin e 4 në faqen 5. Tensioni, vjen fshesa greke mbi 100 të këtyre në kapshticën e Kakavi. Si pas policisë sonë, ka pasur mbi 100 kthime të qytetarve tanë në Kakavi dhe kapshticë. Dhe që refuzimi dhe sjelljes arrogante e kontrolve grek u grisin garancit dhe vendosin kryq në pasaport. Ambasada greke në Tiranë, u ndjekin procedurat, mos krijoni armiq imaginar në faqen 7. Debati, Rama, Ombar Smali, por nuk poli as një mi. Regjistrimet e maturantëve në faqen 4. Editorial nga Fitim Zekti, qëndrimi Ramës ndaj Greqisë është ai duhuri. Dyshimet për terrorizëm, 4 të dyshuarit mohojnë akuzat, ishin në hetim prej 3 muajsh në faqen 6. Të pa publikuara, Kaloçi, Kadare i denoncuar në 101 dokumente e Pallatit të Ëndrave në faqet 8 dhe 9. Suplement Mapo Universitet, Ada Gaçmoldi e birësuar për herë të dytë në faqet 13 dhe 17. Analizë, përgjigjimi vërtet i martirëve në faqen 19. Kemi përfunduar me gazetën Mapo, eci me gazetën Telegraf. Hetime të përshpejtuara për gazment Shalsin, shpërdorime maramëndëse në autoritetin portual të Durrësit. Dëmi ekonomik 217 milion lek, dëmi financiar 169 milion lek dhe detyrimet koncesionare 6.6 miliard lek. Raporti detajuar i KLSH në faqet 8 dhe 9. KLD plotëson vendet vakante në apele. Propozojnë gjyqtar me përvoj me gradën doktor shkencës juridik dhe prurjet më cilësore të shkollës o magistraturës. Të gjitha emërimet në shkall vendi në faqet 2 dhe 3. Zgjedhjet për kryetar në LSI, Ilir Meta, për aleancat në qeveri do të vendosin forumet në dhjetor, ndërsa për postin e kryeministrit, pyesni deputetin për Parim Spahiu, shkrim në faqet 4 dhe 5. Apel Ministrisë së Drejtësisë. Investitori Hec Niçe në Velçan të Korçës, viktim e skenarit që po i rëmben aksion me 400 milion. Flet Petrit Kutrolli, ja dosje e zezë skandalit në faqen 7.
Ngjarje dite, Enver Kushi, shpërngulit e dhunshme të çamëve. Mustafa Bakiasi, 80 piramidat në kufi me Greqin. Bardhyl Berberi, mjeshtër i blektoris me 800 dhi në faqet 12, 14 dhe 18. Universitetet, Kryeministri Rama vlerëson reformën dhe Ministre Nikola, sistemi i arsimit forcoj meritën në faqen 6. Shkeljet e rënda, masakra bashkive të reja me fondet publike, qindra kontrata me negocim të drejt për drejt në faqen 6. Rikonfirmohet Agim Qiraku, përfaqësues të klubeve dhe trajnerët e 150 notarëve zgjedhin drejtuesit të Federatës Shqiptare të Notit në faqen 21. Suplementi pena shqiptare, poezi nga Pashko Vasa, Neki Dredha, Petro Zholanje, Eltona Lakurishi, Sokrat Kotherja, Mimoza Çobo. Kritik, skica dhe esenga, Ferit Rama, Gëzim Zilja, Idajet Jahaj, Gentur Leshi, Meri Lalaj. Poezi të reja dhe tregime nga Nexhip Onjea, Myrteza Mara, Mirela Papuqiu, Afërdita Salihu. Botime të reja nga Bashkimi Sai, Laureta Quku, Gjevahir Cirongu, Stavri Qipi, Hamdi Hysku, në faqet 22 deri në faqen 30. Opinion dhe koment, drejtëhiret e minimumit jetik në faqen 10. Rektori Dekan Pasanik në faqen 11. Kemi përfunduar me gazetën Telegraf, eci me gazetën Dita. Ekskluzive, PD më dënoi me vdekje. Historia e pazakonte të një ekonomisti që nuk pranoi të firmoste. Intervista. Vitet e para 90, si u shit pasuria shtetit. Çeku $200,000 për Partinë Demokratike. Marrveshja e transportit me DHL. 250 kamionët e parkut të eksportit. Shkërmoqja e flotës tregtare. Shitja kontraband e zhivës sukuqe në Greqi, shifra, emra e detaje akuzuese, dhe rënimi një familje në faqet 2 dhe 3. Enveri, Mehmeti Ramizi dhe një rëfim për luftën e sot me të klasave, në faqen 10. Muarem Gjafa, 75 vjet pas themelimit të PKSH-s. Pse ishte normale që Mehmet Sheu të synon të pushtetin. Saliu e do LSI-n për të rizgjidhur nishanin. Shqipëria e makmakëve dhe trishtimi Umberto Ecos në brendësitë e kësaj gazete në faqet 6 dhe 7. A ka një mesazh kriminal profecia e Blushit? Letër kryeredaktorit. Pofton Blushi dikë për vrasjen e kryeministrit duke bërë thirrje të qartë për atentat në faqen 6. Sarand, kapet narkomani që vrau punojësin e karburantit në faqen 9. Renditja fatale drejt fundit të ballit kombëtar e legalitetit në faqen 14. Ambasada greke duhet vize posaçme për mbledhjen e ullinjve në faqen 5. Eci me Sportin Ekspres. Jo sa shëron Tiranën. Në deputimin ndaj Teutës, trajneri Bardhe Blu kthen lojën. Golat dhe pikët. Tashmë edhe kreu duket shumë pranë. Editorial. Shqipëri. Profesioni trajner në faqen 5. Skënderbeu, Agostinelli në Itali, në Korçë nisin stërvitjen. Intervista, Sukaj, Partizani dhe Skënderbeu, një hap për para të tjerve.
Flamurtari, vjen premtimi radhës pagat që këtë javë në faqen 7. Kategoria parë, Gamza Marshon në Lezhë, një ica praktis beslidhje në faqet 8 dhe 9. Kategoria 2, Egnatia Kalon Alpetrolin, shkëlqen Orikumin në faqet 10 dhe 11. Bio kryesuesit, pas 10 javësh ndjekje, kuksi rëmben kreun Skënderbeut. Ernest Gjoka tregon se nuk nevojitet trajneri huaj për të pasur sukses. Sulmuesi, bala i dy golsh, nuk jam ende në faqen 15. Alarmi, gëzime lot për gashin me paterica pas ndeshjes në faqen 14. Erradh, me 4 portier kundër Izraelit, Berisha është për rekord në faqen 14. Bota, Itali, kreu i Serisa nuk ndryshojnë, fitojnë të mëdhenjt në faqen 18. Gjermani, Leipzig nuk ndalet, një lestër në Bundesliga në faqen 20. Angli, Liverpool merr kreun, Ibra ringjall djajt në faqet 22 dhe 23. Spanj, Barcelona përmbus Sevilljen me Suarezin në faqen 21. Eci me gazetën Panorama Sport. Komandon Kuksi, Pejic, mundi vetëm Vllaznin. Veri lindorët marrin kreun, sulmuesi kroat bën 2 gola dhe premton, shënoi 30 gola. Ekipi i Gjokës i pafyeshëm, Gjici, dyshe e shkëlqyer me takajn, në faqet 4 dhe 5. Bardhe Blut shkëlqyen Tirana, Josa, rikthimi më emocionues se titulli në Korç në faqet 2 dhe 3. Editorial, ky stil nuk në nderon në faqen 9. Skënderbeu, Agostinelli në Itali, ja prapaskena me kontratën. Shkodrani pa përmbajshëm në Rusi, dëmtohet bomberi që lua në Shoba. Bala i do pjet, gashi kryevepër por del me paterica në faqen 8. Kategoria parë, Kamza e çmendur Apollonia Leksion Elbasanit në faqet 10 dhe 11. Itali, Juvia dhe Milani pa frena, zgjohet Interi në faqet 18 deri 20. Angli, Liverpoolin gjitet i pari, Ibra ringjall djajt në faqen 24. Spanj, Bale ndriçon Realin, Barça përmbys Sevillën në faqen 22. Kategoria 2, tension në Sarandë, bindin naftëtari dhe Ignatia në faqen 16. U17 dhe U19 ngec Vllaznia, shpërthen Partizani në faqet 14 deri në 16. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë ropafshim.